Pak ditë pas publikimit të skandalit në Sarand ka ardhur dhe reagimi i parë zyrtar i qeverisë, përveç Twitterave të kryeministrit Edi Rama. Nga Vlora, ministri i Punës dhe Mirëqenies Sociale Erion Veliaj nuk ka mundur të shmanget pyetjeve të gazetarëve në lidhje me videoskandalin e 62 vjeçarit Agroncane, i cili në një farë mënyre përfaqësonte dhe zyrën e punës së Partisë Socialiste në qytetin e Sarandës. Akti ishte i turpshëm, edhe më vjen mirë që jemi distancuar dhe për të bërë diferencën me të kaluarën, kur ne identifikojmë një pervers, ne e fusim burg. Kur PD identifikonte një pervers, e fuste në qeveri. Kështu që kjo është një diferencë shumë e madhe midis dy kulturave tona, dy mentaliteteve që përfaqësojmë. Bashkia Sarand ka operuar për lidhjen e ndihmës ekonomike dhe momentalisht gjithë stafi ynë dhe stafi psikosocial, i cili kujdeset sidomos në rastin flagrant ku doli dhe identiteti i tmiturës, po kujdeset që kjo situatë të trajtohet nga ekspertë dhe psikologë edhe njerëz që janë profesionistë në këtë punë dhe jo histerisë politike. I bie që nëse s'do kishte pervers në Shqipëri ose nëse s'do kishte aksidente në Shqipëri, s'do kishte as PD. Ministri Veliaj ishte në Vlorë për të vizituar një prej fabrikave më të mëdha të përpunimit të drurit dhe njëherëzi një prej bizneseve përfituese nga skema e nxitjes së punësimit.